E dhunuar nga të pavërtetat që dilnin dhe që vazhdonin dhe reflektoheshin në faqen online. Ndonjëherë në media, edhe me titra dhe me shumë e vështirë ta kuptor se kush është thelbi i vërtet i gjërave që thuhen, dhe gjithmonë kisha mendimin që mbase unë nuk po e arri që ta kuptoj mirë. Edi është kryetari i opozitës që prej fund vitit të 2005 është, ndërsa unë jam gruaja e Edit nga fundi i vitit 2010. Gjatë gjithë kohës që Edi ka qenë në këtë detyrë, nuk ka mbetur njeri ndër të gjallët dhe ndër të vdekurit e familjes Rama pa u goditur. Nuk ka nevojë për shumë hyrje personazhi që do të prezantojmë sot. Natyrisht në momentin e parë që doli në krah të Edi Ramës, në atë kryetari i Partisë Socialiste dhe kryetar i Bashkisë së Tiranës, u prit nga publiku dhe në media u quajt si një zgjedhje e mençur dhe që kishte brenda dashurinë natyrisht, por edhe mendjen. Në krah të Edi Ramës, gjatë këtyre viteve kanë kaluar shumë gjëra, jo vetëm në pjesën intime të familjes tyre, por tashmë ajo është bashkëshortja e kryeministrit, vazhdon të jetë një personazh i dashur për publikun, Linda Rama. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Në fakt, pyetja e parë që vjen është gjithmonë si është Zao. Shumë emocionues paraprakisht më vjen të them klipi që sapo ndoqa. Pasi vërtet ato kanë qenë momente shumë të veçanta të mia dhe tonat, po sigurisht momenti më i veçantë do thoja unë kulmor është Zao. Duhet ta pranojmë këtë, dhe Zao është mirë, rritet, është mirë. Është i grindur si Edi, është i qetë si ty? Po Edi nuk është i grindur gjithmonë. Nuk e di çfarë keni parasysh me Edin e grindur, po Edi është impulsiv. Natyrisht që është sigurisht, ndryshe s'do ishte Edi aq i mirë. Jo, është një fëmijë që na mirë kupton në këtë pikë, të dyve, edhe mua dhe Edin, është i qetë. Sigurisht ka të gjitha ato grindjet e bebeve, por është shumë i mirë, shumë i mirë. Ti je lumtur, je një mama e lumtur. Unë jam shumë e lumtur. Të gjithë ne jemi shumë të lumtur. Dhe në fakt, le të themi, ardhja në jetë e Zaos ishte një mesazh shumë i mirë edhe për shumë familje tjera, për rëndësinë e familjes dhe për vazhdimsinë e jetës në çdo kohë dhe në çdo rrethan. Po një kuriozitet është pse e quajtet Zao? Së pari, Zao është një emër shumë i vjetër shqiptar. Kam përshtypjen që atë ditë ose në ditët në vijim pasi lindi Zao, kjo u tha në media që bëhet fjalë për një emër të vjetër shqiptar. Së dyti është një emër me të cilin janë quajtur edhe musliman edhe të krishterë. E gjen emrin Zao në të dy fetë. Dhe në fakt, edhe më e lidhur akoma, historia e emrit është me një legjend që besoj e din shqiptarët, bëhet fjalë për Zao Kokën, nga Bregu, nga fshati Vuno, ku në fakt koincidon të jetë edhe prejardhja e nënës së Edit. Dhe Zao, historia, legjenda e Zao Kokës ka qenë gjithmonë shumë prezent, e kemi pëlqyer shumë bashkë me Edin. Ishte një gjë që na intrigonte shumë. Dhe si që thot Edi shumë bukur, Zao Koka luftoi për liri dhe dha jetën për dashurin. Shumë e bukur, po ndërkohë ishin dhe Krishtlindjet, që gjithashtu është në përgjithësi është atmosferë dashurie, atmosferë gëzimi, njerëzit bëjnë dhurata, nuk e di Zao ç'është dhurata mori në këto Krishtlindje. Si ishte Krishtlindja në familjen tuaj? Së pari do thoja unë, Zao na kishte bërë ne një dhuratë shumë të madhe, që ishte me ne këtë vit. Kështu që një dhuratë më të madhe se ka që ai nuk mori. Por ndërkohë, e veçanta e këtyre Krishtlindjeve ishte që si në fakt rrallë herë ndodh për shkak edhe të impenjimit në shkolla të fëmijëve.
ishim të tërë bashk, dhe Edi qëndroi më gjatë me ne ditën e Krishtlindjeve. Kështu ishte shumë bukur. Ndërkohë që Rea i bëri Zahos një ngushore, ku i shkruante Zaho Krishtlindjet e para, me Gregu më bëri një selfie. Ky është kujtimi që Gregu e mësoi se si bëhet selfie, dhe ai para kameras ishte shumë komod, Zaho vogël. Dhe unë me Edin, në fakt... Më falë edhe kjo te kjo puna e kamerës i kanë gjatë prapë Edit. Po. Ato e ka raportin me kameran, kam përshtypjen që do ta ketë mirë, sa që mua më trëmë ndonjëherë, sepse kur shikon që unë ose Edi ose dikush tjetër aty në shtëpi ka një telefon, përqendrohet me njerë te telefoni. Dhe nuk e di pse jam burur që do përpiqem që ta mbaj larg për vitet e para të jetës teknologjisë e informacionit, dhe trëmbem kur e shoh këtë që është shumë, po si duket dinamika e telefonit në ngjyrat e tërheqin, po filloj qetësohem pastaj se e kam mësuar që i vë muzikë, dhe kur ka të muzikën në sfond, qetësohet dhe them nuk do jetë plotësisht i dhënë bas. Po thoja që unë me Edin i dhuruam Zahos, i blem një triko të punuar me shtiza, sepse kishim shumë qef, kishte një fantazi krishtlindjes në ato që ishte formuar në triko, kishim shumë qef të kujtonim fëmijërinë tonë nëpërmjet kësaj dhurate, shumë nënat dhe gjyshet na vishnin me trikot punuara me shtiza. Kështu që kjo dhuratë i jeni dhe Zaho si dhuratë e parë, dhe në fakt Zaho mbushi dhe 5 muaj pikërisht në ditën e Krishtlindjeve në 25 dhjetor. Çfarë ka ndryshuar tek ty te kjo mëmësi e dytë? Unë do thoja këtë që ardhja e një fëmije në jetë për një grua është moment kulmor. Dhe unë mendoj që sa herë një grua sjell në jetë një fëmijë, është në një moment kulmor të saj. Dhe besoj që këtë ma kupton çdo grua që e ka provuar këtë moment. Ndërkohë që ajo që kam bën mua përshtypje është që Zaho bëri të mundur që të më kthente mbrapa në kohë 24 vite më parë kur unë linda Rean, dhe më kujtohen shumë gjëra tani, kujtime shumë të vyera, po që ai mi solli të tëra blok që mi rivendosi. Ndërkohë që mbas edhe për shkak të moshës edhe të eksperiencës së gjatë tani më, jam shumë e fokusuar në çdo detaj, e përjetojmë të gjithë ne shumë, edhe unë dhe Edi veçanërisht, shumë thellë çdo detaj të rritjes së Zahos. Jeni alarmant si prindër, jeni thjesht të vëmendshëm, janë ato frikrat e prindërve kur kanë fëmijën e parë përsëriten? Shiko, janë disa frikra që nuk ikin asnjëherë, veçanërisht për nënat. Dhe kam përshtypjen që unë i përkas nënave që jam pak meraklie. Ngjaj mbase nënën time në këtë pikë, e cila ka qenë po kështu. Ndërkohë që nuk jemi alarmant, sepse dhe Zaho nuk na e ka dhënë. Prandaj thash që na mirë kupton. Është i qetë. Nuk na e ka dhënë këtë lloj ndjesie. Do të thosh, është fëmijë mirë, do thoja unë, dhe ne ndjehemi shumë komod në ato që bëjmë çdo ditë. Sigurisht kujdeset dhe dashuria janë maksimale për to si për çdo bebe, çdo prind me bebet është i dobët në këtë pikë. Në momentin kur u martuat me zotin Rama, natyrisht atëherë ai ishte kryetari i opozitës dhe kryetar i Bashkisë së Tiranës, ju e pristit një ditë edhe që në krah do të ishit në krah të kryeministrit të vendit. Në këtë kuptim ka ndryshuar shumë gjëra tek ju si bashkëshorte e kryeministrit nga bashkëshorte e Edi Ramës në opozitë, kryetar bashkie? Nuk kam ndryshuar asnjë gjë, sepse unë gjithmonë e kam patur bindje dhe e kam jetuar kështu që unë jam martuar me Edin dhe jam shumë e lumtur për këtë. Nuk jam martuar me Edin kryeministër. Në të përditshmën time nuk kam ndryshuar realisht asnjë gjë. Kështu që unë jetoj jetën time një lloj siç e kam jetuar më parë, sigurisht me përgjegjësinë e madhe që Edi është kryeministër dhe me atë nevojën që unë të jem shumë pranë në të gjitha momentet që ai sigurisht ka nevojë për prezencën time, qoftë për të bërë një diskutim, qoftë për shkëmbyer një mendim, por në thelb jeta ime është një lloj siç ka qenë. Ju, në fakt, po të kthehemi mbrapa në kohë në vitet 80, ju atëherë u diplomuat në Fakultetin Ekonomik, apo jo? Po. Dhe natyrisht një profesioniste e cila nuk u mjaftua thjesht me këtë fakultet, në vitin 93 ju keni bërë në Bratislav
në Slovakinë, mos gaboj, keni bërë Jo, në Çeki. Në Çeki, keni bërë Në Prag. Në Prag keni bërë kualifikime, doktore shkencash në një moshë shumë të re dhe ishte një përvojë gjatë profesionale e cila vazhdon të jetë edhe sot e kësaj dite. Më kujtohet në kujtimet e veta, Sherry Blair thotë që unë nuk kam pse ndryshoj drejtimet e mia në jetë, bashkëshortja e Tony Blair, vetëm pse i mshoj që ndryshoj punë. E keni parasysh dhe ju këtë si varg? Absolutisht. Unë vijoj, prandaj thash, vijoj të bëj të njëjtën jetë që kam bërë më parë, vijoj të bëj të njëjtën punë, jam shumë e dedikuar tek pjesa studimore e punës që bëj. Sigurisht, do thoja këtë mbase që unë nuk e kam menduar në momentin që Edi ishte në opozit, për të qenë shumë e sinqertë, vëmendja më e madhe ishte që Edi të arrinte që të themi të fitonte të plotsonte atë ambicjet veten për të qenë kryeministër. Dhe unë asnjëherë nuk e kisha menduar që nëse Edi një ditë do ishte kryeministër, i binte që unë të isha gruaja e kryeministrit. Nuk e kisha menduar. Dhe kur ndodhi që Edi ishte zgjedhjet u fituan dhe Edi do ishte kryeministri i Shqipërisë, pata një moment hutimi dhe thash, po tani Qa ndodh? Isha shumë e paprigatitur për këtë gjë dhe realisht mund të ketë zgjatur 3-4 ditë në një farë mënyre i dhash vetes mundësinë për të reflektuar brenda vetes pas zë të lartë, për të kuptuar se si do ndodhte, çfarë mund të ndodhte në gjithë raportet tona, po njëkohësisht edhe në këtë që thoni ju, në gjithë impenjimet e mia. Dhe për gjatë 2-3 muajve të parë veçanërisht, kuptova që nuk ishte më shumë ajo që ti mendon të bësh, ishte më shumë një proces transmetimi tek njerëzit, që njerëzit mos të shohin ndryshe nga ajo që ti je. Sepse përgjithsisht janë njerëzit që vendosin barierën e parë, se mendojnë që ka të bëjnë me gruan e kryeministrit apo me gruan e një personi të lartë publik. Dhe ti ke nevojë thjesht të dedikohesh ca kohë në një mënyrë shumë të posaçme, që njerëzve ti tregosh që ti je i njëjti njeri që ke qenë më parë dhe këto bariera thjesht nuk i bëjnë mirë marrëdhënieve. Dhe mua më ka zgjatur të paktën 3-4 muaj kjo, po besoj që tani kam përshtypjen të gjithë e kanë shumë të qartë. E kanë shumë të qartë që Linda është ajo Lindë që ka qenë më përpara dhe nuk është gruaja e kryeministrit, por është Linda sigurisht gruaja e Edit. Dhe kjo nuk është një histori që ndodhë specifikisht, po ndodhë rëndom, që bashkëshortet së kryeministrit mund t'i afrohen dhe t'i shtohen edhe miqt apo mikeshat, jo pse e duan më shumë se që kanë dashur, po sepse është një, si thua, është një prag për të kaluar tek dhoma e kryeministrit. Mund t'jetë e vërtet kjo që thoni ju, por në rastin tim, në eksperiencën time, përsëri prandaj është e rëndësishme kjo që them, që varet shumë ajo që ti kërkon t'jesh dhe ajo që ti kërkon ti tregosh njerëzve. Dhe mua nuk më ka ndodhur kjo gjë që më takojnë vazhdimisht njerëz dhe më transmetojnë gjithë admirimin e tyre për punën e Edit, fjala vjen. Kjo më ndodh shumë shpesh tani. Dhe e marr gjithë kënaqësinë e kësaj gjëje sepse unë e dua shumë që Edi të jetë i suksesshëm, jo thjesht për Edin, po sepse është në një pozicion ku suksesi i tij transmetohet në një jetë të qetë dhe në një standard jetese për gjithë popullsinë, edhe për vendin. Por sigurisht edhe kur ka patur ndonjë rast që ka patur një gjë artificiale që është dashur të afrohen tek unë, jam përpjekur në mënyrë shumë dashamirëse dhe elegante që nuk jam unë personi i dur për të kaluar pragun për te kryeministri. Brenda kësaj dhe nuk do të flasim më për kryeministrin, pastaj se sot ju kemi thirrur ju në fakt. Shpesh herë diskutojmë në diskutimet që bëjmë, themi, ore, kë ka Edi Rama këshilltar për ekonominë? Dhe nuk e gjejmë kë ka. Mos jeni ju? Unë do isha shumë e shqetësuar nëse Edi nuk do kishte rreth vetes këshilltar realisht me, të themi, famë botërore, siç është fjala vjen Ricardo Hausmann, ose grupi i Tony Blairit, mund të keni dëgjuar për këtë gjë, që Edi asistohet
nga një grup mendje shumë të veçanta që Tony Blair i ka bërë së bashku dhe asiston vende qeverinë në vende që kanë nevojë. Kështu që në këtë kontekst, unë nuk do ndjesha mirë në qoftë se unë do isha këshilltarja. Nuk më pëlqen kjo fjalë që t'jem unë këshilltarja e Edit, por për të qenë e sinqert, unë jam her pas here pjesë e diskutimeve që bëhen, dhe sigurisht kam mendimin tim dhe e shpreh mendimin tim tek Edi apo aty në ato... Në këto ambiente dhe në këto debate që zhvillohen. Po jo në këto ambiente, po përgjithsisht kurdo herë që siç diskutojmë të gjithë, unë besoj që çdo shqiptar ka momente që diskuton për çështje që kanë rëndësi të caktuar për jetën e vet, për profesionin e vet, për komunitetin e vet. Ndodhe njëjta gjë absolutisht dhe me mua. Thjesht në të gjitha rastet kur unë kam mundësi të them mendimin tim, unë e them tek Edi individualisht ose në mjedise të cilat i trajtojnë këto lloj bisedash. Jeni ndërkohë duke përfunduar një libër studimi që, si thua, është për Shqipërinë, është këtu në Shqipëri. Jam në momentet e fundit të mbylljes së një studimi, nuk e bëj vetëm unë, jemi një grup ekspertësh, përfshirë dhe ekspertë të huaj, për tregun e punës. Dhe është studim shumë interesant, do thoja unë, është bërë dhe në vite më përpara dhe të jep mundësin që të shofshin çike edhe dinamikën e asaj që ndodh në tregun e punës. Dhe në fokus të vetin ka vlerësimin e nevojave për aftësi të fuqisë punëtore të themi, por nga këndvështrimi i bizneseve, do me thonë i pronarve apo administratorëve të bizneseve. është shumë interesant, por nuk dua ta dekonspiroj, sepse nuk kam mbaruar akoma, dhe zakonisht ne kemi shumë të rëndësishme këtë pjesën e etikës në raport me gjithë ekipin që merret me... Për ngjetjet apo konkluzionet pa u përfunduar e gjitha. Është një pjesë institucionale që nuk mund ta i kaloj. Viti 2014 ka qenë një vit i ngarkuar politikisht dhe unë mund të them dy kulme, vizita e Papës në vendin tonë natyrisht dhe nga ana tjetër edhe vizita e kryeministrit në Beograd. Perspektiva juaj për këto ngjarje të vitit 2014? Sigurisht, mendoj që vizita e Papës në Shqipëri ishte një surprizë e jashtëzakonshme për gjithë shqiptarët, jo vetëm Shqipëri, po kudo që shqiptarët janë. Moment jashtëzakonisht i veçantë edhe për mesazhin që donte të transmetonte. Ne kemi vlera shumë të mëdha si komp, po për shkak të problematikës shumë të madhe që ka patur tranzicioni në Shqipëri, shpesh herë jemi fokusuar te problemet dhe nuk kemi evidentuar vlerat që kemi. Dhe motivimi i vizitës Papa Franceskut që ishte vëllazërimi ndërfetar në Shqipëri, dhe njëkohësisht një vend shumë i vuajtur nga diktatura komuniste, por një popull që arriti të mbjetonte dhe atëherë kur vjen fjala për fenë dhe të sakrifikonte realisht në emër të fesë, ishte dhurata më e bukur që Papa Francesku mund t'i bënte Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe një mundësi unike, do thoja unë, për të prezantuar në botë, se ju e dini që kamerat, kur Papa Francesku është prezent, janë fokusohen aty dhe është vërtet një mundësi unike që nuk do t'a realizonte dot një rast tjetër, asnjë ndërmarrje PR-i për imazhin që mund të krijojë në të gjithë mediat botërore dhe për këtë njëjtin shkak në një popullsi shumë të madhe që i kalon kufijtë e Shqipërisë. Ndërsa vizita në Beograd, unë mendoj që edhe unë e kam përjetuar mbase një lloj si shumë të tjerë, pati shumë diskutime mbas ndeshjes së futbollit që u bë në Beograd dhe kjo i shtonte një lloj emocioni dhe kërshërie se si do të zhvillohej deri në fund ajo vizitë. Unë vetë personalisht, duke vlerësuar faktin që ishte një moment shumë i veçantë, rivendosje, të themi, marrëdhëniet ne i kemi patur, por në një farë mënyrë vizitash ndërshtetërore në atë lloj niveli. Unë vetë kisha shumë dëshirë dhe ndodhi që kjo ta tejkalonte atë pjesën formale që ndodh zakonisht në këto vizitat ndërshtetërore. Domethënë të kishte diçka përtej kësaj. Dhe unë mendoj që me marrëveshjet që unë nënshkruan atje midis dy qeverive dhe sigurisht me çështjet që u parashtruan, kjo vizitë e tejkaloi këtë
formatin thjesht të një vizite zyrtare, do të thonë ishte një gur i mirë i shtuar në marrëdhëniet midis të dy vendeve, dhe njëkohësisht do thoja unë, ishte një vlerë e shtuar edhe për atë që kërkon vetë Ballkani të bëjë, që së bashku të ketë mundësi që të bëjë rrugtimin drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Unë e besoj shumë tezën e Edit që çdo vend vetëm e ka shumë më të vështirë, domethënë rajonit tonë, të përparoj shumë shpejt drejt Europës, krahasuar me atë rrugtim që mund ta bëjmë së bashku si një vlerë e shtuar dhe si një rajon shumë solid. Nëse do të ishit ose do të ishit pyetur, a do t'ja këshillonit kryeministrit pikërisht atë deklaratë që u bë dhe bomba apo droni i konferencës shtypit? Tani, mediat mund ta etiketojnë, e kanë në detyrën e tyre ta etiketojnë ashtu siç të themi është dhe më atraktive për publikun. Por unë do thoja që Edi aty tha një të vërtetë, dhe unë besoj që kështu transmetua dhe u përjetua nga të gjithë. Vizita e dytë e Edit, në fakt... Ishte më relaksuar. Po, ishte një vizitë fare normale në një vend që siç ndodhin dhe vizitat e tjera. Kështu që mendoj që të vërtetat duhem thënë, ky është mendimi im. Ndërkohë, juve keni pasur një përvojë tuaj dhe në fakt në përgjithësi bashkëshortet e kryeministrave aktivizohen në çështje sociale, aktivizohen në çështje që kanë të bëjnë me jetën e njerëzve apo me drejtat e njeriut, dhe ju keni pasur një rrugtim edhe pavarësisht nga Edi në shoqërinë civile në Shqipëri. Më kujtohet një deklaratë e fortë e juaja në lidhje me çështjen e grave. Madje mund ta quaj edhe të rrept si deklaratë. Ju thoni që në Shqipëri 60% e grave janë dhuruar të paktën një herë në jetën e tyre. Si e shihni këtë fenomen? Unë aty në atë deklarat kam cituar gjetjet e një studimi bërë për këtë qëllim nga një institucion ndërkombëtar para një viti. Ndërkohë që unë besoj që në Shqipëri ka shumë aspekte për cilat është bërë progres i dukshëm. Por, kur vjen puna për dhunën në familje dhe dhunën ndaj grave dhe vajzave, unë mendoj që Shqipëria nuk ka bërë aq sa duhet dhe nuk kemi bërë ndonjë progres. Aty në takim unë madje thash që është bërë regres, sepse unë e besoj këtë, edhe për shkak të gjithë kontekstit social-ekonomik, problematikës shtuar gjithë të vite tranzicioni, i cili është transmetuar në shoqëri në formën e një stresit të shtuar dhe të një presionit madh që bëhet mbi individët dhe mbi familjet shqiptare. Por në Shqipëri ndodhin për shembull paradokse të tilla që fjala vjen, dhuna ndaj gruas apo dhuna në familje është parë gjithmonë si një aspekt ku flamurin e ka shoqëria civile dhe ajo duhet merret me këtë. Dhe shteti të bëj vetëm rolin e lehtësuesit. Unë nuk mendoj kështu, unë mendoj që shteti duhet marrë përgjegjësitë e veta. Kur vjen fjala për aspekte të tilla, shumë të rëndësishme për jetën e përditshme të familjeve dhe të komuniteteve. Së dyti ka një paradoks tjetër. Ne është bërë këtu përpjekje vite të tëra dhe vazhdon base në një masë të konsiderueshme që sa herë trajtohet ky problem, përpiqen të ndërgjegjësojnë gratë e dhunuara. Ndërkohë që dhunuesit janë komplet jashtë fokusit. Në fakt, duhet bërë shumë punë me dhunuesit. Dhe unë dua t'i referohem një rasti shumë interesant që bëri xhiron e botës, një reporter, meqense jeni dhe ju këtu, një reporter i sportit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës përpara një ndeshje shumë të rëndësishme futbolli. Ai arriti në 4-5 minuta të advokonte për tek një masë aq e madhe sportdashësish që janë burra, praktikisht pjesa më e madhe në stadium, duke marrë shkas nga 2-3 raste dhune të ndodhura në shtetin e tij, ai advokoi fort për rolin që duhet kenë vetë burrat në luftën ndaj këtij fenomeni. Dhe unë e besoj shumë fort këtë. Është çështje ndëshkimi, edukimi burrave apo është çështje edukimi?
Unë mendoj që është çështje e edukimi, por edukimi zjat është një proces që kërkon shumë kohë dhe sigurisht ndëshkimi është gjithmonë një penalitet i cili duhet ushtrohet përsa të jetë prezent, përsa kohë dhuna është përbër një akt i cili dënohet me kodin civil praktikisht. Kur kritikoni shtetin... Ose penal në rastin kur kalon në raste ekstreme. Kur kritikoni shtetin që nuk e bën siç duhet punën e tij, duke menduar që kjo është thjesht një çështje e shoqërisë civile, kë keni parasysh? Unë kam parasysh gjithë institucione, janë shumë institucione që ndërlidhen në këtë çështje. Fjala vjen, ne i referohemi gjithmonë shtetit kur bëhen referimet në strukturat e policisë. Sa herë ndodh një dhunë, normalisht personit duhet të shkojnë në polici, por në Shqipëri nuk ndodh kjo. Në Shqipëri rastet e referuara janë shumë pakta, sepse ne e dim se cila është tradita ose se cili është mentaliteti i grave, i burrave dhe i familjeve shqiptare, dhe shumica e njerëzve kur prodhojnë dhunën shkojnë te familjarët. Duke ditur këtë, sigurisht duhet bëhet punë nga ana e institucioneve shtetërore që lidhen me, të themi, arsimin, që lidhen me ministri të tjera si që është Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale, ose që lidhen me strukturat e pushtetit lokal, të cilat janë prezente në zonat të ndryshme rurale dhe urbane. Dhe me qëra fjala, dhuna është më shumë ndodh, sipas studimeve gjithmonë, është një fenomen që kap më shumë zonat rurale dhe praktikisht zonat rurale për shumë vite kanë qenë jashtë fokusit. Sigurisht unë nuk dua ta bëj pamjen plotësisht të errët, sepse ka përpjekje të përditshme që bëhen dhe është për të lëvduar që organizatat caktuara të shoqërisë civile, 5-6 ndërto janë edhe antarë të rjetit të organizatave të kundër dhunës në familje, bëjnë një punë kolosale, ato janë shoqata, organizatat të cilat janë krijuar që në fillim të viteve 90 dhe për shumë vite, për më shumë se 2 dekada, bëjnë një punë të jashtëzakonshme pranë komuniteteve për t'i ndërgjegjësuar. Jo për ndërgjegjësi, por edhe për t'i asistuar rastet që... A mendoni që e gjitha kjo në vetvete është edhe çështje ekonomike, në kuptimin që stresi i një ekonomie të varfër natyrisht që shpërthen edhe në formën e dhunës? Sigurisht, është në një masë goxhat madhe. Janë faktor të shumt, janë faktor të trashëgimisë, do thoja unë, historike dhe kulturore që ne kemi patur, por njëkohësisht janë ngërthyer fuqishëm me të gjitha ato probleme që të shkaktuara në një rrugtim të gjatë të Shqipërisë në tranzicion. Viti 2014, si ishte ekonomikisht për ju? Jo për ju personalisht, flas në konstantën shqiptare. Ekonomia shqiptare, në analizën tuaj. Po tani, të gjithë jemi dakord që ekonomia shqiptare, biem dakord që ekonomia shqiptare vitet e fundit ka pësuar, ka patur një problematik të shtuar. Pjesërisht edhe për shkak të faktit që ishte një krizë financiare dhe ekonomike që kalonte kufijtë e Shqipërisë, që nuk ishte, po Shqipëria u bë pjesë e saj, po ndërkohë edhe për shkak të akumulimit të problemeve të saj për gjatë gjithë rrugtimit të tranzicionit. Dhe unë do thoja kështu për ekonominë shqiptare, që ne vazhdojmë të jemi nën efektin e gropave të tranzicionit. Këto për shembull që shohim, besoj unë, problemet e energjisë, të informalitetit, problemet të pensioneve, janë, ose të kontrollit mbi territorin, ndërtimet e palishme, janë disa gropa të mëdha që ka krijuar periudha e tranzicionit, dhe unë mendoj që ende shteti nuk ka dalë dot nga pelenat e tranzicionit, do t'i duhet pak kohë. Po ndërkohë është, vetë personalisht kam një ngushëllim modest që ne kemi humbur shumë kohë dhe duhet shumë punë për të fituar kohën e humbur, por ndërkohë përpara gjithë kësaj problematike nuk besoj se ka nevojë të mendohet shumë për gjetur zgjidhjet, po thjesht duhet vepruar shpejt që ajo koha e humbur të fitohet. Dhe do jetë mirë për gjithë, për Shqipërinë dhe shqiptarët. Veprimi i shpejt dhe i vendosur ndonjëherë është dhe me kosta. Është shumë e rëndësishme, mendoj unë, që Shqipëria dhe shqiptarët të jenë në një të ardhme të afërt, në një skenar më të sigurt që lidhet me ekonomitë e tyre dhe me ekonominë e vendit. Në këtë kuptim e shikoni 2015-ën me optimizëm?
Unë edhe 2014-ën e kam parë me shumë optimizëm. Dhe nuk jemi zhgënjur. Një vit më parë, jo, nuk jam zhgënjur, do thoja unë, edhe në planin qytetar, po edhe në planin profesional. Dhe sigurisht e kam bindje shumë të thellë këtë që Shqipëria e 2015-ës do jetë shumë më e mirë se Shqipëria e 2014-ës dhe Shqipëria në vitet që vinë sigurisht do të rikuperoj shumë nga shumë vitet humbura mbase jo për fajt do thoja unë për shkak të një tranzicionit të zgjatur për te disa limiteve të nevojshme. Po flasim dhe natyrisht perspektiva është tek 2015, sepse kjo është e diela e fundit e 2014-ës dhe jemi në kapërcyll të viteve. Familja Rama ku do bëj vitin e ri? Në shtëpi. Kam dëgjuar që do hyni më në fund në shtëpinë e re. Po. Këto ditë unë jam në këtë vrudhin e madh të transferimit për tek shtëpia e re, më në fund do kemi ne shtëpinë tonën dhe gjithë qëllimi im ishte që bashkë me Zahon, me 2 fëmijët, ne të tjerë, të 3 fëmijët tanë, të jemi dhe ta bëjmë vitin e ri tek, është një auguri mirë kur e bën vitin e ri në një shtëpi të re. Dhe besoj se gjithë do të ndjemi. Unë jam marrë shumë në fakt me ato shtëpi, edhe për shkak të faktit që Edi është shumë i impenjuar me gjithë detyrimet e tij, megjithse i gjithë kontributi im ka përshkruar fillin e kreativitetit të Edit. Do me thonë, vështirësia ime ka qenë e disa fisht. Dhe po ndjem mirë është sepse banesa në cilën ne do shkojmë, është një banesë ngrohtë dhe ndjem mirë sepse me materiale shumë do thoja unë të varfra. Dhe prandaj them që ka përshkruar fillin e kreativitetit të artistit. Shia është e Edit, ekzekutimi është i ju. Po, kështu ndahen në shtëpinë tonë. Me materialet varfra do thonin ndërtuesit edhe aredusit, si për shembull betoni, cimento, lamarina, hekuri, janë bërë, kështu është e gjithë të themi shtëpia, duke i dhënë më shumë, duke i lënë vlerën e të jetuarit, kjo është dhe filozofia e Edit dhe unë bashkohem plotësisht me të, duke ja lënë vlerën banorëve të shtëpisë dhe mënyrës së jetesës së tyre dhe jo objekteve që janë aty brenda. Mezi po e prisni. Dhe jo materialeve. Jo materialeve, mezi po e prisni besoj që t'jeni në këtë stre. Po. Për të qenë sinqert. Deri tani familja kryeministrore ishte pas tre. Po, ishim jo, ne nuk kemi qenë pas tre, ishim në një shtëpi me kur unë kam thënë në intervistën e parë që ne do jetojmë në një shtëpi me qira. Të nesërmen për të qenë shumë e sinqert, shumë veta më kritikuan dhe thanë, si mund të thuash ti që ne do jetojmë në një kush ta beson këtë gjë që ju do jetoni në një shtëpi me qira. Dhe unë ndjeva shumë keq, edhe për shkak të mungesës edhe të eksperiencës mediatike me mediat, dhe mu duk vërtet sikur bëra në një gabim të madh, po ndërkohë i binte që të mos kisha thënë të vërtetën dhe midis të dyjave unë zgjidhja thënien e të vërtetës dhe ja që ne 4 vite jetuam në atë shtëpinë e vogël me qira, që jam e bindur me Edin do na mungoj shumë ajo strehës, por tani do kemi një stres një çik më të madhe se jemi bërë dhe më shumë në shtëpi. Dhe unë ju uroj jetë të lumtur natyrisht në atë stres. Po, me këtë që më thatë tani në fund, në lidhje me shqetësimin se si do e presin, a do e besojnë njerëzit, më kujtohet një këshill që Hillary Clinton, në fakt ja jepte Cheryl Blairit në momentin që ajo u bë, burri i saj dhe Tony Blair u bë kryeministri i vendit. Dhe ajo i thoshte pikërisht këtë, në lidhje me mendjat nuk do t'i kënaqësh dot të gjithë asnjëherë, por mendo nëse ti e ke pasur të drejtë atë që ke thënë, dhe nëse e ke pasur ti të drejtë mos pyet çfarë mendojnë të tjerët. Në fakt, ti e ke kujdesin që ti kënaqësh mediat gjithsesi? Nuk jam e vendosur asnjëherë në këtë lloj pozite, mbase duhet të sqarojmë edhe një konotacion tjetër. Unë Cheryl Blair edhe e vlerësoj edhe ja njoh pak a shumë aktivitetin e saj, mos harrojmë që ka qenë një protagoniste e
spikatur e Partisë Laboriste dhe... Avokate, drejtave civile. Po, njëkohësisht edhe protagoniste në Partinë Laboriste të bashortit të saj dhe sigurisht një grua shumë aktive në krah të Tony Blair. Unë nuk jam vendosur në këtë lloj pozicioni asnjëherë. Unë kam dashur, dua dhe do të dua gjithmonë që të bëj thjesht atë që bën çdo grua, kam shumë dëshirë të them shqiptare, në fakt e bën çdo grua kudo, po unë dua ta them shqiptare se ndjem shumë mirë në këtë guackën e traditës së grave shqiptare dhe të vlerës së grave shqiptare, të dedikuara, që të jem shumë afër dhe e dobishme Edit në krah të tij, duke të çmuar maksimalisht përgjegjësinë që ai ka për të ushtruar sa më mirë detyrën e tij, që në fakt, e thash dhe më parë, suksesi i Edit për mua transmetohet në një përmirësim jete dhe standard më të mirë për shqiptarët dhe për vendin. Do me thënë, duke ju referuar edhe një interviste të Edi Ramës, vendin në histori ju ja keni lënë Ramës, për vete keni preferuar vendin pranë tij. Ky është vendi im. Ky është vendi yt. Okej. Jemi në fund. Një urim për shqiptarët për 2015-ën. Viti 2015 unë uroj shumë të jetë, siç e thash, vit shumë më i mirë se 2014-a, dhe unë do doja që çdo shqiptar në familjen e tij të ishte i gëzuar për vitin 2015 dhe të kishte shëndet plot. Dhe kushdo që e ka mundësinë ta kthej kokën tek një njeri në nevojë, unë do të isha shumë e lumtur nëse çdo shqiptar do ta që e ka të mundur këtë ta bënte. Zonja Rama, unë dua t'ju falenderoj në këtë bisedë që patëm, në të dielën e fundit të 2014-ës, po shpresoj që do të takohemi sërish. Ju uroj shumë fat, shumë lumturi edhe lidhe në familjen tuaj dhe Zaos natyrisht ai ka nevojë për gjitha urimet e botës të këtë moment. Faleminderit. Ju falenderoj edhe një herë. Ishim me bashkëshorten e kryeministrit, me zonjën Linda Rama, në këtë bisedë natyrisht për momente të rëndësishme të jetës së saj, për momente të rëndësishme të familjes Rama, po natyrisht edhe për momente të rëndësishme në këtë vit 2014 të shqiptarëve. Me njëherë pas publicitetit do të kthehemi dhe do të shikojmë, me që jemi në këtë atmosferë festash, se si e festojnë shqiptarët vitin e ri. Pas pak.